Në lidhje me video incizimin i cili mbrëm rreth orës 17:00 ka qenë i shpërndar nëpër portalet në rrjetet sociale, ku vërohet një zëng fizike në mes të pjesëtarëve të policisë dhe një qytetari. Sektori i punëve të brendshme në Tetovë informon se është në rrjedhje me situatën e cila ka ndodhur dhe se do të merren të gjitha masat dhe aktivitetet për zbardhjen e plotë të rastit, kështu që në koordinim me prokurorinë publike për pengim të krimit të organizuar dhe korrupsionit në Shkup. Për pjesëtarët e policisë të cilët kanë qenë të involuar në këtë rast, është ngritur procedurë disiplinore kurse sektori për kontroll të brendshëm dhe standarde profesionale pranë Ministrisë për Punë të Brendshme do ndërmarr masa adekuate ligjore në lidhje me lëshimet dhe tejkalimet të autorizimeve lidhur me këtë rast. Dje rreth orës 16:35 minuta në rrugën lokale Gjepqish Trebosh në afërsi të hyrjes për në fshatin Trebosh, ka ndodhur aksident trafiku në mes të veturës Saat me targa të Tetovës, të cilën e ka drejtuar 25 vjeçari nga Tetova dhe biciklete tipit Fanatik e drejtuar nga 22 vjeçari DSH nga Tetova. Në këtë aksident lëndime trupore ka psuar ciklisti i cili menjëherë është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës për t'i ofruar ndihmë mjekësore ku edhe është mbajtur për mjekim të mëtutjeshëm. Inspektim në vendin e ngjarjes ka kryer ekipi nga sektori për punë të brendshme në Tetovë. Dje në orën 7:15 minuta në departamentin e punëve të brendshme në Gostivar 62 vjeçari H nga fshati Gorjan ka raportuar më datë 16 maj në periudhën prej ora 10 deri ora 16 në antarin e fshatit Gjurgjevisht, komunë e Vrapçishtit, personi panjohur i ka shkaktuar zjarr në angarin për dele, pronë 30 vjeçarit, AH nga fshati Gorjan, ku tërësisht janë djegur tre hapësira, të cilët ka qenë të ndërtuara nga konstruksioni i drurit. Sipas denoncimit, gjithashtu ka tentuar që t'i vë flakën edhe hapësirave për ruajtjen e produkteve të qumshtit, por zjarri është shuar vet. Nuk ka pasur persona të lënduar kurse inspektori timin e ka kryer ekipi nga departamenti për punë të brendshme në Gostivar dhe punohet në zbardhjen e plotë të rastit. Sot rreth orës 9:30 minuta në sektorin për punë të brendshme në Tetovë, 41 vjeçaria DL nga Tetova ka denoncuar se rreth orës 6:40 minuta në rrugën Vollëzrit Miladinovi në Tetovë, djali i saj i mitur ka qenë sulmuar dhe disa herë i ka fshuar në këmbën e majtë dhe në përtrup nga një tufë qenësh të pastre. Sot rreth orës 9:30 minuta në sektorin për punë të brendshme në Tetovë, personi CA nga Tetova, 38 vjeç, ka denoncuar se rreth orës 7:20 minuta në rrugën Gjojce Stoçevski në Tetov, ka qenë sulmuar dhe ka fshuar në këmbën e majtë nga 200 të pastre.